Rreze Dielli, mirëmëngjes, ju përshëndes. Jemi edhe sot në transmetim të drejtë për drejtë, si çdo ditë në të njëjtën orë. Edhe sot do të jemi bashkë deri në mesditë deri në orën 12 me hapësira të shumta, të cilat shpresoj që t'ju kënaqin. Tashmë jemi në pjesën e parë, një pjesë informative dhe kulturore ku mundohemi të vim pranë jush me momente të shkurtra për ndju ndihmuar që të nisni ditën këndshëm dhe për të zgjuar sa më mirë. E nisim si çdo mëngjes me faqet kulturore të gazetave kryesore, më pas vijojmë me almanakun e ditës, me parashikimin e motit dhe me parashikimin e fatit. Unë kam vendosur disa prej gazetave kryesore për para dhe sigurisht që kemi shfletuar faqet kulturore të tyre. Do të nisim me gazetën e parë, shqiptarja.com. Në gazetën shqiptarja.com, në faqen kulturore të ditës së sotme, mund të lexojmë. Fatos Kongoli, pse shkrova roman për vrasjet e pasbardhura? Jeta jonë është e të mbushur me ngjarje kriminale dhe nuk ka nevojë ti fantazosh. Historitë e romanit Njeriu me fat. Shkrimtari po shënon romanin e 12, e ka nisur me romanin I humburi dhe tashmë kemi në dorë romanin më të ri Njeriu me fat, për motivin e të cilit ka dhënë këtë intervistë për gazetën shqiptarja.com dje në panajerin e librit. Intervistë e marrë nga kolegja jonë Dhurata Hamzaj. Shohim dhe kopertinën e këtij libri të promovuar në ditën e djeshme. Ndërkohë, do të vijojmë me një tjetër shkrim, përsëri nga panajiri I librit. Profesori francez Guerin rrëfen jetën e panjohur të Camus. Ja pse në fund të jetës shkrimtari u bë pjesë e të majtëve. Profesori I letërsisë franceze në Universitetin e Sorbonës, Jean-Yves Guerin, analizoi portretin e Camus në një këndvështrim të ri, ato të shkrimtarit të politikës. Shohim dhe një foto të profesorit Jean-Yves Guerin dje në panajirin e librit. Ndërkohë, do të vijojmë me shkrimin e fundit kulturor të gazetës shqiptarja.com të ditës së sotme. Intervist Floriana Garo, martesa me Tedin, thjesht çështje kohe. Një rrëfim ndryshe me prezantuesen. Më gëzon pa mas suksesi pas një pune të lodhshme, nipi im 3 muajsh Lukas që tani qesh sa herë më she dhe kur shoh të lumtur dhe të shëndetshëm njerëzit e mi të dashur. Modelja dhe prezantuesja Floriana Garo është shprehur në këto mendime nëpërmjet një interviste për gazetën shqiptarja.com. Kemi përfunduar me këtë të përditshme, do të kalojmë tani tek gazeta Shekulli. Në gazetën Shekulli mund të lexojmë në faqen kulturore. Në fakt sot në qendër të vëmendjes kemi një fushatë sensibilizuese, duke qenë se jemi në muajin e luftës kundër diabetit. Dhe shkrimi konkret ka të bëjë pikërisht me këtë argument. Shtohen diabetikët, mjeku, faktorët që ju rrezikojnë. Gerond Husi, mjeku endokrinolog, tregon se 1 në 2 diabetik nuk e dinë që mbartin sëmundjen. Nivel rekord për të prekurit nga diabeti në Shqipëri. Obeziteti, jeta sedentare dhe yndyrnat e larta në gjak janë faktorë të cilët mund të ndikojnë në shfaqjen e hershme të diabetit. Shohim dhe pamje nga fushata në ditën botërore të diabetit në stendën e ngritur në parkun Rinia. Ndërkohë na vijnë reagime të ndryshme nga qytetar, konkretisht të qytetari Selim Llagani. Shprehet barnat kushtojnë dhe pensioni nuk na del. Në një nga stendat e parkut Rinia nga ora 9 deri në orën 11 për të sëmurët e prekur nga diabeti u kryen matje të sheqerit dhe konsulta nga mjek specialist. Gjithashtu, nëse meremi me një historik të shkurtër, aktualisht në botë numërohet një numër mjaft I lartë diabetikësh, 382 milion persona në të gjithë globin, pra vuajnë nga diabeti, janë të prekur me këtë sëmundje. Ky ka qenë shkrimi që mundëm të shkëpusnim në gazetën Shekullit të ditës së sotme, konkretisht në faqen 18 dhe 19. Do të kalojmë tani tek gazeta Panorama. Në gazetën Panorama mund të lexojmë. Brikena Çabej, botimi I Mesharit, amaneti I tim Eti, ribotohet libri I parë shkruar nën studimin e Çabejit. Pas 10 vitesh përpjekje për ta botuar libri u burgos për shkak të ndalimit të fesë. Botimi I këtij libri ishte pengu më I madh I tim Eti, shprehet vajza deri në shtratin e vdekjes. E shohim dhe në foto profesor Eqerem Çabej. Ndërkohë mund të shkëpusim momente të tjera përsëri nga panajiri I librit që vazhdon të qëndrojë I hapur në Pallatin e Kongreseve këtu në Tiranë. Studiuesi francez Camus nxit revoltën pa dhunë. Shohim dhe studiues francez duke u shprehur në lidhje me veprën e Albert Camus. Ndërkohë vijojmë pak më poshtë. Mustafaj është më e lehtë të kesh votues se lexues.
autoportret me teleskop, jeta që nga tropoja në Bruxelles. Shohim dhe në ditën e djeshme, autorin Besnik Mustafaj duke dhën autografe për librin e tij më të fundit. Vijojmë në një tjetër shkrim, Kongoli, një roman për vrasjet e pasbardhura, njeriu me fat, autori rikthen personazhe të njohura. Sabit Kurti, siç duket edhe siç e pohon vetë shkrimtari, Kongoli është një nga personazhet e tij të preferuara që për ta sjellë më të plot karakterialisht, preferon të përfshi vazhdimisht në romanin e tij, pra pikërisht këtë personazh. Ndërkohë, një tjetër libër na vjen Bruno Vespa sjell në Tiranë Dashuri dhe Pushtet, botimin e tij më të fundit. Vjojmë pak më lart Plumi, Rrugova e Hamitit, të tre në një promovim. Shtëpia Albas prezanton dy libra studimor. Dhe pak më tej, librat të panajirin e Tiranës 2013 dhe Fuqia e Piromanit, një shkrim nga Petrit Ymeri, kryetari i Shoqatës Botuesve Shqiptar. Këto kanë qënë shkrimet e gazetës Panorama të ditës së sotme, shkrimet kulturore, do të vijojmë me gazetën Shqip. Në gazetën Shqip mund të lexojmë: Kamy, revolucionar, jo pesimist. Jean-Yves Guérin, një nga njohësit më të mirë të letërsisë, nobelistit francez Albert Kamy, flet për jetën dhe filozofin e ti. Shohim në foto Albert Kamy. Kujtojmë që i është kushtuar një stend e veçantë nga vetë ambasada franceze, Albert Kamy, në 100 vjetorin e lindjes së tij. Dhe vijojmë pak më poshtë me shkrimin e fundit për gazetën Shqip. Nuk respektohet autorësia, zyra shqiptare të drejtave të autorit bën publike problematikat me botimet. Zyra shqiptare të drejtave të autorit ka bërë publike dhe dje një raport mbi monitorimin dhe ankesat që ka pasur gjatë vitit 2013, ku dominojnë problemet e hershme në këtë fushë, siç janë konkretisht botimi i paautorizuar i pasazheve të tëra, apo i tërësisë së veprës, apo mungesa e kontratave mes autorëve dhe shtëpive botuese. Këto kanë qënë dhe shkrimet që ju mund të lexoni vetë më gjërësisht në faqen kulturore të gazetës Shqip të ditës së sotme, dhe kemi mbritur në gazetën e fundit, në gazetën Integrimi. Në gazetën Integrimi mund të lexojmë Bashkëpunimi, pavioni gjerman në panajirin e librit Tirana 2013. Pavioni gjerman në panajirin e librit Tirana 2013 po sjell para vizitorëve më shumë se libra, sjell vizionin e së ardhmes, mundësi për të lidhur drejt për drejt me Europën dhe për të ecur më shpejt drejt yllit të saj polar të shqiptarëve. Kujtojmë që në panajirin e librit, në fakt të sapo hapur, Tirana 2013, mes 10 pavioneve të shumta nga Shqipëria, Kosova, Malezi, Maqedonia, nga diaspora, ndodhet dhe pavioni i gjerman. Shohim dhe momente fotografike të stendës gjermane në këtë panajir. Vjojmë pak më poshtë me një tjetër shkrim. Në Shkodër nisë së shpejti festivali kombëtari këngës për fëmi. 26 këngë të reja do të jenë në garë për festivalin e 51 kombëtar të këngës për fëmi në Shkodër. Kujtojmë që është një festival i traditës për vite me radhë. Këtë vit është drejtor kujtim Alia. A i jep dhe detajet të tjera në lidhje me ecurin dhe mënyrën si do të funksionoj kjo festival. Dhe vijoj me dy shkrimet të shkurtra të fundit për gazetën Integrimi. Gruaja e John Lennonit hap ekspozit. Gruaja e këngëtarit të ndjerë John Lennon, artistja dhe shkrimtarja Yoko Ono, ka hapur ekspozitën e saj me titull War is Over në Australi. Dhe shkrimi fundit, Eminemi në top listën amerikane. Eminem është rikthyer furishëm në top listën amerikane me albumin e tij të ri, The Marshall Mathers LP 2. Këto kanë qënë dhe shkrimet kulturore, miqtëmi, të ditës së sotme, ato më kryesoro që në mundëm të shkëpusnim nga faqet e kulturës. Ndërkohë kemi përfunduar me këtë pjesë. Me qita të besot gjithje një kurios të dini se qëfar për bënzo një tefta në këto momente në kuzhinë, në këtë kuriozitet do të ashuaj tani duke u përshëndetur me zonjën tefta. Zonja Tefta, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Është dita më e lumtur juaja sot apo jo? Zakonisht kur jemi pranë fundjavës, si ju ndjeni më e çliruar dhe besoj kjo do të shprehet edhe në recetat e sotme apo jo? E vërtetë është. Atëherë un kam bërë një punë paraprake, njëherë përshëndetje të gjithëve dhe falenderoj të gjithë që na ndjekin edhe në këto momente të vështira.
Por sot unë do të përgatis ftojnë të pjekur, të cilat do të shoqërohen me një krem ku në përbërjen e pjekjes do të jenë edhe kumbullat e thata, por po i hedh tani tifus në furrë në mënyrë që të përfitojmë kohën kur ne të bëjmë edhe kremin. Kemi shtuar këtu dhe sheqerin, pak kanell, karafil dhe do t'i vendosim në furrë. Këtë. Pastaj do të përgatisim më falni qep të mbushura. Gjëra shumë të veçanta sot. Po, kur t'i fusim në furrë ftojnë, nuk do harrojmë t'i shpojmë me një qoftë me një pirun majtike ose me nga ato shufrat e dëmve. Gjithashtu kanella arra do t'i shikojmë më vonë. Do të përgatisim qep të mbushura. I kemi marrë pak të plota, do t'i shojmë së bashku se si. Me leto pule, me bizele, me erza. Pastaj do të shikojmë, më ndihni se çfarë shoqërimi do të bëjmë me salcën e kuqe dhe me patatet. Receta shumë të këndshme, zonja Tefta, besoj që anvisat janë ngacmuar shumë nga ajo çka the. Unë të përshëndes për momentin dhe do të shihemi bashkë pak më vonë për të gatuar me të gjithë ata që na ndjekin çdo ditë këtu në Rreze Dielli. Edhe unë të mirëpres. Faleminderit. Atëherë, miq dhe mikesha, anvisa të gjithë ju që jeni duke na ndjekur në këto momente, tani pasi jemi përshëndetur me zonjën Tefta, do të kalojmë në një tjetër moment, siç është ai i almanakut të ditës. Të shohim se çfarë gjëra të rëndësishme na ofron data e sotme. E ndjekim bashkë. Nëntor 2013, dielli ka lindur në orën 6:29 minuta dhe do të perëndojë në orën 16:21 minuta. Kozja tjaditore do të jetë 9:52 minuta e 16 sekonda. Ideja për kujtimin së ditës botërore të librit e ka origjinën e saj në Spanjë, në zonën e Katalonjës, ku atij që blinde një libër i dhuroi edhe një trëndafil. 23 prilli është pallur si dita botërore e librit dhe me 15 nëntor të vitit 1995, me një rezolutë të UNESCO-s, pasi u morë në konsiderat faktet se libri ka qenë historikisht instrumenti më i fuqishëm i shpërndarjes së njohurive dhe mjeti më efikas për të siguruar ruajtjen e këtyre njohurive, se çdo nismë për promovimin e librave të rinj është një faktor i pasurimit kulturor të saj. Ilias Brokshi lindi në fortes të Drenicës më 15 nëntor të vitit 1949. Shkollën fillore përfundoi me rezultate të shkëlqyera. Studimet i mbaroi në Fakultetin e Filologjisë Dega Gjule Tërsi Shqipe në Universitetin e Prishtinës me nota të larta. Si gjatë shkollës së mesme dhe gjatë studimeve universitare, bashkëpunoi si gazetar edhe në disa gazeta shqipe të cilat dilin jashtë Kosovës, si Top Kultura, Spektri e të tjerë. Eqrem Basha është prozator, poet, skenarist akademik i lindur në vitin 1928 në Dibër, ku kreu shkollën fillore dhe të mesmen. Në vitin 1972 ka punuar në gazetën Rilindja, në të cilën ka shkruar për artët figurative, shkruan tregime, romane, vjersha dhe skenar për filma, radiodrama si dhe kritik për artin figurativ. Gjithashtu, ai është antar i rregullt i Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës. Johann Kepler ka qenë matematician, astronom dhe astrolog i njohur gjerman. Kepler ka qenë një nga figurat kyçe të shekullit të 17. Disa nga librat e tij më të njohur janë Astronomia Nova, Harmonix Mundi e të tjerë. Gjatë karrierës së tij Kepler ka qenë mësues në një shkollë në Austri. Më vonë ai u bë asistent për astronomin Tycho Brahe dhe në fund matematician në perandorinë e perandorit Rudolfi II. Ai është ndarë nga jeta në vitin 1630. Fjala e urtë, puna e rinis, i organit pleqëris. Kuriozitet,
Videoja e një veterani të pastre ka arritur të shikohet më shumë se 100 milion herë në lidhje me transformimin e tij sa I përket pamjes së jashtme. Jim Wolf ka luftuar alkoolizmin dhe varfërinë për dekada të tëra, por duke ju falendëruar një regjisor dhe një stilisti, të cilët po bën një punë pa pagesë, Jim është duke marrë një kthesë të re në jetën e tij. Duke parë videon, duket transformimi I cili I është bërë Jimit dhe në fund ai duket mahnitës.